Dhe fjala fjas, sa thonë fjalën fjas, kemi u flas, u folën, u nëmrenjë, u kushlonjë, kemi një fjalë të vetëm. Vetëm shkruaj kemi të vetëm, kemi bashkë. Ma na ngë shkrujtëm. Se kjo gjuhë ngë vatëm shkollë. E kur një ngë vetëm shkollë, ngë ka si të bëjnë të bëgat gjuhën. E gjuha daj nga daj, pati atë proces thuhet deprivazione linguistica. Do më thënë, u bë e nëmur, tu e mbajtur sempre më pak fjalë, më pak që kish. Mangoj, ai ish profesor thotë elementi që i bën të bëget gjuhët, që është kontakti gjuhësor. Nëse na kishim pasur të formet tona një ave njëri me tjetër, kemi kontakti, kontaktin e thotë se nëse ti bore fjalën, një fjalë që ti ngë ke, ma u e kam, ajo fjalë pra, e marr ka ti. E marr ka ti. Nani, ki element që kemi sot, që me fjas me këtu, është elementi i parë që na jep këtë mundësi, të më thënë, nga një zonë ku është, ma kështu gjuha zë e qarkullon, zë e fitet jo vetëm nga një fjet tek fjalët e tij, ma fjet edhe gjegjen edhe si fitet tek të jetë të jetë të tjerët të kora të tjerët katunde, e ki është një element si pas aq vjetësh gjuha tani më ndërronjë.